Të dashur fëmijë, a i dini çfarë po shikoni? Po shikoni diellin, hënën, yjet dhe qiellin. Gjithashtu, po shikoni edhe një kodër, një lum, disa lule dhe pemët. Po, kush i ka bërë ato? Kush i ka krijuar? Ato i ka krijuar Allahu. Po ne, kush na ka krijuar? A e dini? Është Allahu. Po kush është Allahu? Ai është krijuesi i gjithçkaje. Po ku është ai? Allahu, me diturinë e tij, është gjithmonë me ne. Ai di çdo gjë. Çfarë vepron Allahu? Allahu kontrollon të gjithë universin dhe gjithçka që është në të. A është Allahu një? Po, Allahu është një. Kush e ka krijuar Allahun? Askush nuk e ka krijuar atë. Ai është krijuesi i vetëm dhe çdo gjë tjetër përveç tij është krijesë. Ai është i pari pa fillim dhe i fundit pa mbarim. A ka Allahu ortak? Jo. Allahu nuk ka asnjë ortak. Po baba dhe nën ka? Jo. Allahu nuk ka as baba dhe as nën. A ka Allahu fëmijë? Jo. Allahu s'ka as bi dhe as bir. Çfarë është Allahu për ne? Allahu është i adhuruari, i gjithë pushtetshmi, mbreti mbretërve, krijuesi dhe furnizuesi ynë. Çfarë jemi ne për Allahun? Ne jemi krijesat e tij. Na ndiqni në serit e radhës me të tjera aventura të bukura.